përmenda, që tani është koha që të ndjekim së bashku rubrikën tonë rregull 21 pyetjet e pastel. Valoni e ka realizuar si çdo javë tjetër. Kë ke zgjedhur Valon këtë javë? Kësaj radhe kemi zgjedhur aktorin Flakron Aliu. Person shumë interesant për publikun, le të themi atë bumin më të madh e mori me klipin me Adrian Gazhën, ku bë shumë i dashur për publikun me kilet e tepërta. Me kilet e tepërta, të tepërta na ka bërë gjithëve për vete. Atëherë se ai ka pasur ndonjëherë ndërmend ose ai ka ndonjëherë ndërmend Flakroni të dobësohet, a do kishte marr pjesë në ndonjë skenar që duhej të aktronte nudo e të gjitha këto, i ndjekim në kronikën në vazhdim. Po, ndërkaq pas kësaj kronike, ju paralajmëroj që do të kemi një lidhje direkte me Kosovën, sepse, si që dim gjithë ne, tetori është muaj i ndërgjegjësimit për personat me sindromën Down. Do të lidhemi me një nën së bashku me vajzën, me sumejën e mrekullueshme, të cilët do të na ndajnë me në historinë e tyre. Kështu që qëndroni dhe na ndiqni. Përshëndetje shikues të emisionit Pastel, jemi me rubrikën Javori 21 pyetje dhe Pastel. Kësaj radhe këtu me ne është aktori nga Shkupi, Flakron Aliu. Përshëndetje Flakron, si jeni? Përshëndetje, faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi. Flakron, më mirë Kumanova apo Shkupi? Shkupi, është shumë më mirë Shkupi, se pikë së pari është krye qytet, edhe gjitha gjërat ndodhin krye qytet. Hamburger apo burek? Sava burek, mbas ditë hamburger. Nëse do ishe bërë pedagog, çfarë lëndë do doje që të ligjëroje? Gjimnastik. Çfarë muzike preferon Flakroni? Hip-hop. Në thuaj një këngëtar ose këngëtare që Flakroni do kishte dëshirë të ishte pjesë në klipin e dikujt. Çdo këngëtar i mirë, nuk ka problem, po zakonisht ato që kënoj mirë, nuk kam ndaj preferencë ndaj. Kush është një këngëtar apo këngëtare që Flakroni do kishte refuzuar të shkojë në klip mat? Ato që janë të mirë. Kush janë të mirë? Ato që s'din me këtu mirë. Në jemër? Ska. Ku e shë vetën pas 5 vitesh? Zakonisht pas qyrë, po. Po, se di, se sot nuk përdi e tjeta ka përqon. Meren, si më ku shno shë e mirë. Të kena shnet e internet, se tjera të cene vi vetë. Sinoni Hollywoodin? Kejtë sinoni Hollywoodin, po largin Hollywoodin. Mund në zbuloni cili është projekti ju a i radhës? Ka shumë projekte të radhës, e përpresme se shkak pandemis, pak kam pauzu cenet edhe presme serial 3, presme shumë projekte të tjera. A kam bajtur ndo njerë dietë Flakroni? Unë e gjithmonë nisi dietë pitanës, po të martën e lo, zakonisht. E në fitness e ke marrë ndo njerë iniciativën për me shku? Po, zakonisht edhe në fitness të hanën, deri kom provu maksimum deri të mërkurën, të tetën, s'kom shku. A kena ajer njët më udopsu, ovla? Jo, se që shtu pëmdoj njerëzit, edhe i du vetën qëtë. Kush është njeri ju me vlefshëm në estradë për Flakronin? Po tash, gjithë janë vlefshëm në estradë, po tash kisha me vequ Adrianin, se kena bashkëpunua dhe ka ndodhë një farë bashkëpunimi shumë i mirë. Nga klipi me Adrian Gazhën, ndëri tani, a këni humbur apo këni shtuar në një kilogram? Që aty, asë kum hupa, asë kum shtu, në shta kum shtu pak, shkaku i karantinës, qaja. Sa femre i ka kaluar Flakroni që nga klipi me Adrian Gazhën e drej me tani? Plot, një. A jenë në kërkim të fatit? E, kum gjej të fatin. Kur për martohesh? Shumë shpejt. Qëfar femre që pëlqen Flakronit, brune, bjondina apo zëshkane? Krejt janë të mira, për mu nuk o, veç më konë, bukuria e brendshme nuk vlenë, ajo harroje, po bukon pak e bukur, zdo me thonë brune bjondine. Si pas Flakronit, kush është femra me bukur në estradën shqiptare? U, ka plot, ta shkandal, jënë shumë jënë bu. Krejt, shumica në estradë janë të mira. Kush është aktorja me josh se të gjitha kohrave si pas Flakronit? Në është ta, predi, për momentin nuk po vjen na emër, po ka shumë ka. Me cilën femër të estradës do të kalojë një natë? Me të Fejumës ka. A do kishe pranuar një sken ku do duhet të aktroje nudo? Jo. Asnjë. S'po një shumë majtë? Hiq, s'ka. Jo. Faleminderit. Faleminderit, të bjo e ishte kënaqësi.